është ndër prokurorët kryesor që duhet të hetoj kryerësit e veprave penale. Por si pas agjensis kunder korupcion e dhe vetë blerimi sufaj është një shkelës ligji. Përfaqësuesit e AKK-së u bazua në këtë pasqyrë të të hyrave vjetore të 2019 ku krye prokurori specialis dekleroj vetëm 33.819 euro. Nga 37.721 nga sa morët gjithsej atë vetë. Kështon, në fillim shkurt 2022, ingretën kalzim penal. Krye prokurorin nuk i shpëtoj ndjekje së AKK-s edhe pasi ishte sëqaruar se pjesën tjetër të të hyrave. 2.742 euron nga paga mujore dhe 1.159 euron nga trajnimet në Akademin e Drejtsis. Imbetën pa deklaruar për shkak se në mars 2020 kur është bërë deklarimi si pasoje pandemis, nuk arritit i nëzirë transakcionit e pljotan nga banka. Por këti, arsuetimi i besoj prokuroria themelore në pej ku u delegua lënda. Me anë të akt vendimit që e siguroi klani këta më 4 mars, hodhën poshtë kalzimin agjensis antikorupcion. Në rastin konkret, mungon pikërisht dashja se si element subjektivi kësaj vejpre penale, kjo për faktin se të hyrat e pa deklaruara nga ana e të dushuarit janë 3.902 euro, të gjitha janë të hyra nga institucionet publike të cilat i dushuari i ka pranuar për mes logaris bankare. Ta që zyrtarisht është jashtë lupës së hetimeve, Blerimi Sufaj është sërish i barabartë në garen për krye prokuror të shtetit me 5 kunder kandidat tjerë.